Islami i pjek njerëzit, i bën të matur, të menqur, të urt. Musab ibn Umair ka qenë djalë i ri, deri para se më bo musliman, ka qenë komplet angazhimi i tij dhe preokupimi i tij ka qenë, dëfrimi, argëtimi, loja, shpenzimet, çka ka qenë derti i tij, qysh me dal, qysh me vesh, qysh dikush me ma një erë në parfumit mirë që e ka blet shtrajt, qysh diku një pëlqyt tesha jem, që si brenga ka pas. A që kjo jetë? Jeta që kejt njeri punan për me u dëfry, për me argëtu, për me fitu një përshtypje të mirë nga ana e të tjerve. Që kjo jeta është krejt, fatkeqësisht edhe sot tek shumë njerë që kjo është jeta. Nëse jeta reale është kur njëri ka qëllime madhore, me përmirësu shoqërinë, me ullë tensionit, me pajtu mes njerëzve, çka është ajo që duhet njeri me urrit në te dhe me pas qëllim madhor? E pejgamberi sa e ka eduku Musabin që nga argëtimi, nga loja, më boni njeri i formuar, që tashme e qenë pejgamberin në Medinë në mision shumë vështirë, por shiko sa i pjekur, nuk bën trazina, nuk bën skandale, nuk bën probleme, por me urtësie, butësie, dituri, e ndryshon gjendjen në Medinë. Djalë i ri. Sikur që e përmendë rreth të 20-ave. Me qumë mision dhe kryma që të pun kryja. Po din që shme e kry. Përshka kësë është eduku në duart e duhura. është eduku në seriozitet. është eduku në vlerësim të jetës. është eduku në sakrificë. është eduku në kontribut e kështë më radhë. Edhe pse kjo i ka kushtu me privim nga dëfrimi, argëtimi e kështë më radhë. Sprish për unë. Dunjoja kalon. Prandaj të ndërnozër, njëri nuk duhet me pas prioritet njët. Domthon argëtimin, pushimin, daljen, shetitjen. Këto e në qështë që të miren për me marrë një pak vetë më forcu. Por esenca e jetës është kontributi. Çka ke bu për familjen tonë, çka ke bu për shoqërinë tonë, çka ke bu për vendin tonë. Sa të këqia ke tentu, ke dhon përpjekje, je mundu që me i largu, sa të mire i ke sjell, sa dobi në dije, në investime, në ekonomi, në përmirësim gjendjes, në pajtim mes njerëzve, në ruajtjen e rinisë nga dukuritë negative, çka ke bu? Prandaj nuk duhet me nënvlerësu askush vetë ti me thonë po një miri, ose mi vjetër, ose kam, ose s'kam, të gjithë kanë mundësi atëherë kur dojnë, dhe atëherë kur japin mundi. Prandaj Musab ibn Umair ka qenë një djalë që me të vërtet për pak vite në Islam ka arrit që me u pjekuri që dërgohet në misione shumë serioze dhe i kryen me përpikni, pa bo skandale dhe probleme dhe pa u friksu fare. Kjo është çështje madhore.